Pas përfundimit orarit zyrtar të shtetë rrethimit, ka filluar edhe lëvizja e qytetarëve dhe qarkullimi i automjeteve këtu në qytetin e Sarandës. Subjektet e lejuara kanë hapur dyert e tyre duke vazhduar kështu aktivitetin, ndërkohë që qytetarët po përfitojnë nga kjo liri lëvizjeje për të bërë blerjet e tyre të domosdoshme. Silvi, ndjes sepse ndërkohë kisha një, po mund vazhdosh që ndrosh në linjë, ndërkohë që doja të lexoja një mesazh që vjen nga doktori i njohur Tan Kalo, i cili sot jemi të izoluar në tre kate të ndryshme, nëse mundeni transmetoni këtë mesazh, u bëthirje pjesës së popullit të padijshëm dhe të pandijshëm, se me këtë mënyrë sjellje të papërgjeshme për kundrejt COVID-19 nuk do të jetë largë dita kur Italia do të duket lule. Ruajeni dhe duajeni veten tuaj, qëndroni në shtëpi, që t'ju mbroj e t'ju shpëtoj mjekësia e Perëndia bashk. Ju lutem doktor Tritan Kalo. Është një mesazh që vjen nga mjeku i njohur që më merret drejt për së drejti me të prekurit nga COVID-19 në spitalin infektiv këtu në kryeqytet, ndërkohë që jemi rikthyer në Sarandë tek Silvi Sula. Po Silvi, ndjes për ndërprerjen, po më duhet ta përsilla këtë mesazh të doktor Kalos. Po. Ndërkohë isha duke thënë që pas përfundimit të orarit zyrtar për atë shtet rrethimit, ka filluar aktiviteti për ato subjekte të lejuara, qytetarët kanë filluar me lëvizjen e tyre, automjetet gjithashtu, duke e shfrytzuar këto kohë, këto orë të lejuara për të bërë blerjet e tyre të domosdoshme. Ndërkohë edhe rreshtjet e shiut kanë ndikuar sot që mos jetë ai fluks qytetarësh i një dite të zakonshme ose i një dite pas një dite të detyruar për të qëndruar në shtëpi. Me gjitha të shoqëruhet një lloj distance nga pamjet që na ke dërguar, duket se kanë filluar të arruaj një lloj distance. Po fakti që ndoshta pjesa e Sarandës nuk ka të prekur, kjo ka ndikuar shumë. Po, vazhdon ndikon, po e till ishte edhe Vlora deri para pak ditësh me bindjen e plot që nuk do preke as kush, po patëm 4 raste me një herë dhe kjo kam përshtypjen duhet jetë në qendër të kujdesit të qytetarëve, që të infektuarit mund shfaqet nga momenti në moment, dhe kujdesi duhet jetë maksimal. Po. Para pak minutash unë isha në tregun e frutave dhe perimeve në qytet, atje fluksi ishte i shtuar dhe unë vura re se ishte e vështirë për të ruajtur distanca. Ndërkohë disa tregtar ushtronin aktivitetin e tyre të pajisur me masa mbrojtëse, maska dhe doreza, disa të tjerë nuk i posedonin. Qytetarët e kishen të pamundur edhe nga fluksi, por edhe nga distanca shumë e vogël e atij ambienti që ta ruanin distancën si një masë mbrojtjeje. Ne vazhdojmë ta kemi Sarandën të pastër, të gjitha rastet, kemi pasur rreth 15 analizat, 15 kanë rezultuar negative, nuk kemi ndonjë raportim për ndonjë rast të dyshuar në vazhdim ose që të ketë kërkuar ndihmën e bluzave të bardha. Nga policia Sarandë gjithashtu nuk raportohet për masa ose për gjoba, pra mund të themi që qytetarët e Sarandës janë duke respektuar maksimalisht qëndrimin në shtëpi. Ndërkohë Silvi, Saranda shumë pranë me Greqinë dhe bajtja ardhjet më të mëdhaj ka me shtetin tonë fqinjë të jugut, ndërkohë që Greqia ka mbi 600 të prekur dhe tani ka 17 viktima për fat të keqë. E rëndësishme është që ata qytetarë të cilët kanë qenë në javët e fundit në shtetin fqinjë ose kanë ardhur prandaj duhet të qëndrojnë të vetë izoluar. Si po veprojnë autoritetet vendore, por edhe policia në Sarandë në këtë drejtim për kontrollin, kontaktin me ta? Që me dalje në rasteve të para me konfirmimin e tyre në shtetin fqinjë, ne me kamerën toni kemi ndjekur dy kufin të lidhës që kemi ne të Sarandës me Greqinë, si doganën e Qabotës, ashtu edhe portin Sarandë. Të gjithë shteta si të cilët puteshin në vendin tonë, identifikoheshin, umatej temperatura, pyeteshin për historikun e tyre të udhëtimit dhe liheshin të hynin të lirë në vendin tonë, duke bërë faktin që duhet të qëndronin të vetë izoluar në ndërgjegjësimin e tyre. Unë nuk di dhe nuk kam asnjë lloj konfirmimi që autoritetet përkatëse kishin vendosur një masë të tillë kontrolli ndaj këtyre shtetasve. Pra gjithçka kanë qenë në ndërgjegjen e vetë këtyre shtetasve. Mirë Silvi, të falenderoj.